gatën në afrimitet brënda shtëpisë. Graniti flet për lidhjen e Fifit me Adisin, është dramatizuar pak. Fifi dhe Graniti patën një afrimitet brënda shtëpisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili përfundoi shpejt dhe dyshja vendosën të mbesin shok. Pas bërjes publike të lidhjes së Fifit me Adisin, në storin e Granitit u mendua se ishte një kunj për këngëtaren, kush është falso ose real, tani duket shumë qartë, ka shkruar ish-banori në ato ditë. Ndërkohë, çdo gjë u mor si një dedikim për Fifin. Por çfarë ka thënë ai ditën e sotshme? Patjetër që jemi miq, e kemi deklaruar këtë, që nga java e dytë e kemi cek që do të ngelemi shok. Është dramatizuar pak, por jemi shok të mirë. Jam gëzuar shumë, më ka gëzuar fakti që ka bërë lidhje të re dhe shqyrë që ka një njëri në krah. Urime Fifi, inshallah jetë gjatë dhe të trashgoheni, ka thënë Granit Cani.